Në kryetari i LSDM-s, Fatmir Bytyqi shprehet optimist se në zgjedhjet e ardhshme presidenciale të vitit 2029, presidenti i vendit mund të jetë shqiptar, duke u zgjedhur në zgjedhjet të drejtë për drejta. Unë i besoj asaj se shumë shpejt do vjen koha që populli do zgjedhë kryetarin në zgjedhjet demokratike të drejtë për drejta. Edhe shqiptar? Edhe shqiptar. I besoj fuqishëm. Unë mendoj se në zgjedhjet e ardhshme të vitit 2029, dhe zhidhët qytetari Republikës së Maqedonisë së Veriut pa backgroundën e ti etnik. Zhidhët të drejt për drejtja është akti më i lartë demokratik i një shoqërisë. Si pas Bytyqit, Fronti Europian do të garoj në zgjedhjet e majit, pasi si pas ti janë bi 20 parti të koalicionit me LSDM-n që janë pro orientimit Europian të vendit. Koalicionit që LSDM do garon në zgjedhjet e ardhshme ka mbi 20 parti politike. Do bëhet apo s'do bëhet? Do bëhet. Fronti Europian, do bëhet. Ne do kemi koalicion me 20 parti politike. Nëse një parti politike do hyn, apo nuk do hyn, nuk do jetë ose s'do jetë, nuk e zhbon frymën evropiane të cilën ne do përcjellim. Si pas Bytyqit, një prej partive si që është Levica është rështuar në frontin pro-rus, kurse shumë afër këti orientimi, si pas ti është edhe partia më e madhe opozitare VMRO DPMNE. Sa i përket koalicionëve me partitë të tjera, Bytyqi tha se grupet punuese janë duke vazhduar negociatat.